Do flasim në këto momente për aksidentet në punë, me sa duket kemi një shtim, një tjetër viktimë shënuar në fundjavën e kaluar, me sa duket ka diçka që nuk po shkon me respektimin e masave të sigurisë dhe pikërisht për këtë do flasim kam Alban Durajn, avokat, për të folur dhe për të dhënë ndoshta edhe një orientim të gjitha atyre personave që mund të jenë të punësuar, por edhe familjeve të viktimave çfarë duhet bëjnë në rast se një familjar i tyre humbet jetën aksidentalisht. Alban, faleminderit, kënaqësi. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Dhe ekspertin e punësimit, Erion Muça. Erion, përshëndetje sërish. Do presim vetëm pak sekonda, sa ta kemi dhe zotin Muça, ndalemi pak tek ty, Alban. Fillimisht, ndalemi te situata, ka një shtim, po thuaj se këto kohët e fundit, çdo javë, një person, një punëtor, ndërtimi, sidomos, bjen nga lartësia, humbasin jetën fatkesisht. Çfarë ndodh? Ndosht mos respektimi duke qenë se, i kushteve, i sigurisë? Duke qenë se kohët e fundit kemi një shtim të industrisë ndërtimeve, pra kemi pa fund pallate, objekte, rrugë të cilat janë duke u ndërtuar, sidomos të trivjeçarën e fundit. Natyrisht që sektori ndërtimit është shumë i rëndësishëm për ekonominë tonë dhe duke qenë se pjesa më e madhe e punësuarve në sektorin privat për momentin rezulton që janë në sektorin e ndërtimit, natyrisht që aksidentet në punë janë ato të cilat në këtë sektor janë më të shumtat. Natyrisht shkaqet mund të jenë nga më të ndryshme, por shkaqet të cilat janë kryesore janë sidomos sigurimi, mos respektimi i sigurimit teknik, i cili është një kusht shumë i rëndësishëm, jo vetëm nga punëdhënësi, por edhe nga punëmarrësit, sepse në shumicën e rasteve ndodh që punëdhënësi i siguron gjitha mjetet e nevojshme që punëmarrësi të kryej një punë sa më profesionale, sa më të sigurt, por nga ana tjetër kemi një nëmblerësim të masave të cilat i neglizhojnë punëmarrësit. Gjithashtu, dua të shtoj dhe faktin që ka shumë punëdhënës të cilët nuk i respektojnë apo nuk i sigurojnë kushtet në punë, të cilat janë të detyrueshme nga legjislacioni shqiptar, duke filluar nga kodi punës që e ka të sankcionuar, por gjithashtu edhe nga ligje të veçanta të cilat rregullojnë marrëdhëniet në punë. Edhe një pyetje të thjeshtë, por edhe për kuriozitet. Çfarë duhet të bëj familja e një personi që humbet jetën fatkeqësisht në një aksident të tillë? Pra, atëherë duhet ta hedhin në gjyq atë që është pronari i kompanisë? Duhet marrë dëmshpërblim? Patjetër, ekziston mundësia për dëmshpërblim, por së pari, përpara se të shkojmë tek faza e dëmshpërblimit, duhet të pritet një hetimi, faza e hetimeve, të cilat ekspertizë po quajmë. Ekspertiza, pra faza hetimore ku caktohet një ekspert nga anë e prokurorisë dhe aty përcaktohen shkaqet e vërteta se pse ka ndodhur ky aksident në punë. Sepse mund të ndodhi që punëmarrësi mund ta ketë neglizhuar, pra të ketë qenë faji i punëmarrësit për këtë aksident në punë. Domethënë, dhe prokuroria pasi del me një konkluzion, nëse duhet që ta çojë çështjen për gjykim, pra ta vëri përpara përgjegjësisë personin i cili kishte për detyrë për ta mbikëqyrur kantierin apo për të personin i cili është administratori i shoqërisë apo ai i cili ka për detyrë për të siguruar gjitha kushtet e nevojshme për punë apo jo. Në shumicën e rasteve, prokuroria ka shkuar me konkluzionin që këto aksidente në punë janë shkaktuar për shkak të mos respektimit nga ana e punëdhënësit të gjitha kushteve për një marrëdhënie pune sa më të sigurt. Dhe pasi përfundon gjyqi penal, pra gjykimi penal, që do të thotë personi përgjegjës duhet të shpallet fajtor nga ana e gjykatës lidhur me mos vënje në dispozicion gjitha kushteve punëmarrësit, atëherë i lindet drejta për një gjyq civil ku trashëgimtarët e të dëmtuarit apo të ndjerit janë të detyruar që t'i drejtojnë gjykatës civile për të kërkuar dëmshpërblim nga punëdhënësi apo nga shoqëria e cila mund të jetë shoqëri shtetërore me kapital shtetëror apo shoqëri private. Ndërkohë kam edhe zotin Muça në këtë moment, drejt për së drejti. Erion, përshëndetje. Duke din qofë se nga dëgjon. Përshëndetje. Përshëndetje. Nga lidhja jonë e fundit, tjetër aksident fatal me pasoj humbjen e jetë e përsëri në sektorin e ndërtimit.
Çfarë po ndodh në sektorin e ndërtimit? Përse nuk respektojnë rregullat duke parë që kemi një shtim të lartë edhe të aksidenteve të cilat janë fatale? Pa undalur ke sektorot dhe referuar asaj që diskutuam në herën e fundit bashkarisht, sektori i ndërtimit është një sektor i cili ka një bum shumë të lartë zhvillimi në një periudhë shumë të shkurtër dhe me afate shumë të kufizuar për të realizuar objektet, afate të cilat bëjnë që shumë punonjës të jenë jo vetëm të pa kujdeshëm, por edhe nën presionin dhe trystin e mbingarkesës në punë apo afateve dhe rezultateve që duhet arrinë në të, sa që nga njëra ani neglizhojnë masat e sigurimit teknik dhe nga ana tjetër ndoshta për efekt të neglizhencës mundet që mos i përdorin pajisjet mbrojtëse apo mund mos marrin masat e dhura mbrojtëse për të ruajtur jetën. Jo më kot, ne kemi një statistik në 4-5 vitet e fundit që rreth pothuajse 25% e aksidenteve me pasojë humbjen e jetës vijnë nga rënja nga lartësia si arsye, dhe e dyta vijnë nga pjesa e aksidenteve rrugore, kryesisht të punojësve delivery që merren me transportin e shërbimit delivery, dhe e treta vijnë nga mungesa e respektimit të rregullave të sigurimit teknik, dhe e katra nga rënja në rrymë me energjinë elektrike. Këto janë po themi katër arsyet kryesore të humbjes jetës si pasojë e aksidenteve në punë, por sektori i ndërtimit ka dhe një problematik momentale që lidhet dhe me stinën ku ne jemi, lidhet dhe me çrregullimet psikologjike të punojësve nisur nga VAPA apo nga Luhati. Ndjes Erion, ndjes duhet të ndërpres, kemi një lajm të fundit, vetëm një minutë duhet ta lexoj pak. Reagimi i parë në fakt që vjen nga ish ministri i Brendshëm zoti Sajmi Tahiri, i cili u lirua ditën e sotme për të vijuar dënimin në shtëpi, ka reaguar në rrjetet e tij sociale zoti Tahiri me sa shikoi dhe shkruan se do vazhdoj të kërkoj drejtësinë siç kam bërë deri më sot. Të falenderoj me zemër ty që të kam besuar gjithmonë në gjithçka dhe jam e kam bërë unë. Faleminderit dhe ty që ke gënjur gjithmonë duke më kujtuar çmimin e të vërtetës. Pata mundësi të njëja pa drejtësin për balë, tani kam mundësin të kërkoj të drejtën pa kursim, faleminderit pa mas të gjithve, shkruan zoti Tahiri në reagimin e ti të parë që nga dalja nga qelia burgimit ditën e sotme, ku do të vjoj ta kaloj në shtëpi. Zoti Muqa, fjala për ju, ndjes, i ndërpreva, po ishte një lajmë minutës të fundit që duhet ta thojem për publikun. Po. Një tjetër arsye që lidhet me fenomenin e humbjes jetës si pasojë aksidenteve në punë, sektorin e ndërtimit, po thoja që lidhet edhe me çrregullimet psikologjike që përpunojnë së ndryshëm vinë si rjedhoj edhe të kushteve atmosferike me cilat po përballen këto ditë që janë në fakt të pazakontë për periudhën ku jemi, çfarë krijojnë dhe shqetësime që kanë të bëjnë me hutimin e punojësve, që kanë të bëjnë me përtej lidhjes e bigarkesës, që kanë të bëjnë me shpërqendrimin në Zotë Muqa, leu të bëj një pyetje, po. Leu të bëj një pyetje për ta bërë pak më të thjeshtë edhe për publikun që ndoshta edhe nuk i kupton kur futemi në shumë teknikalitete. Kush e ka përgjegjësinë direkt? Është vetë i punësuari, është kompania, pra është neglizhenca e të punësuarit, është kompania që nuk shpenzon para për veshjet e sigurta? Ku çalon problemi kryesor? Se ndoshta janë dhe shumë ata persona që punojnë dhe duhet i dinë. Problemi kryesor që don në kontrolin nga drejtuesi teknik të kantiereve, të cilët duhet marrin jo vetëm masat e protokollet posaçme, por duhet të mësojnë shumë rëndësi trajnimit të punojësve mbi rregullat dhe sigurinë teknike dhe shëndetësore në punë, duhet i evidentojnë pasojat e rënda që ka nga neglizhenca në mos respektimin e këtyre rregullave, dhe ky sistem kontroli dhe ky mekanizëm trajnimi dhe ndjekje e monitorimi vazhdueshëm i protokolleve të
mbrojtjes së sigurisë dhe sigurisë teknike dhe shëndetin pun duhet jetë një element parsor për çdo kantier ndërtimi dhe detyrë kryesore çdo drejtuesi teknik të kantierit që të sigurohet në mënyrë shumë intensive dhe shumë konsistente ndaj respektimit të rregullave nga ana e punojësve. Sigurisht përgjegjësia e parë i takon punëdhënësit apo i takon kompanisë e cila normalisht sa do pak apo sa do shumë nëse diçka ndodh, një aksident ndodh brenda territorit ku po ndërtohet, automatikisht përgjegjësia ligjore dhe i takon punëdhënësit apo kompanisë përkatëse në mënyrë të drejtë për drejtë drejtuesi teknik të ati kantieri. Nuk duhet këtu mos marrim parasysh dhe neglizhencën nga vetë punojësi, apo shpërfiljen e vetë punojësit për sigurin dhe regullat në punë, por edhe shpërfiljen ndaj titularit të ti drejtuesi teknik, hera herë si rjedhoi niveli të ulët kulturor dhe arsimor të vetë punojësit, duke mos kuptuar rëndësi dhe pasojat fatale që i vinë nga neglizhenca e regullave në punë, dhe her pas here duke mos besuar tek kompetenca apo profesionalizmi drejtuesi teknik, dhe duke e kthyer gjithë procesin e komunikimit dhe marrëdhënies brenda një kantieri në një diskordancë komunikative ku palët nuk kuptohen me njëri tjetrin dhe rrjedhimisht nuk respektojnë apo dëgjojnë një fjalën e njëri tjetrit, duke e kthyer gjithë raportin nga raport pune në raport personal, në përmbetjesh të cilat lidhen me diferencat në nivelin kulturor dhe arsimor të drejtuesit teknik dhe punojësit që është në shërbim të një procesi pune specifik. Mirë, dhe kjo do vi përsëri te ju se dua që t'i japim edhe këshilla të gjithë atyre që na dëgjojnë që punojnë, por dua të kaloj pak tek Albani. Elban, ligjërisht, shkeljet kryesore kush i ka ligjërisht? E përsëritëm dhe pak më parë, shkeljet kryesore vinë kryesisht nga punëdhënësit, të cilët ligjërisht në kontrat i ka punëdhënësi. Pra, detyrën kryesore për të siguruar kushtet e sigurimit teknik, kushtet në punë, trajtime të veçanta për punë të caktuara ku punëdhënësi është i detyruar që ta trajtojë punëmarrësin, jo vetëm me atë pagën mujore, por edhe me trajtime të veçanta sepse ka punë të rrezikshmërisë, të cilët duan një trajtim të veçantë për sa i përket veshjes, trajtimit ushqimor dhe shumë aspekte të tjera, të cilat përgjegjësinë kryesore e ka punëdhënësi. Kjo është e sankcionuar në kodin e punës, por natyrisht edhe në ligjin për sigurimet, për kushtet e sigurimit teknik apo dhe vendimin e Këshillit të Ministrave, të cilat përcaktojnë mënyrën se si duhet të jenë kushtet e punës për sektor të veçantë të punës, duke filluar nga sektori minerar, sektori i ndërtimit apo dhe sektor të tjerë, në të cilat sankcionohet specifikisht se si duhet të jetë rregullat, si do të respektohen rregullat e punëdhënësit apo dhe punëmarrësit. Ajo çka unë dua ta evidentoj është fakti që kohët e fundit këto aksidente mund të kenë ardhur edhe për shkak të mos profesionalizmit të punëmarrësve, duke qenë se bërë një problem shumë i madh krahu i punës në ditët që ne flasim. Vetëm ndërtimi që ka dhe kërkesë. Ndërtimi ka kërkesë dhe aty kemi punëmarrës të cilët nuk janë, le të themi edhe fizikisht, nuk janë marrë fare me atë punë dhe nuk janë të trajnuar, që natyrisht e përmendën kolegët. Albani, si e shikon? Trajnimet janë të erëpashershme ku punëdhënësit nuk duhet të mjaftohen me këto kushtet e sigurimit teknik, por natyrisht duhet që të trajnojnë në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë periodike, dhe mos i marrin ato sanksione apo detyrat cilat ka vendosur ligjvendësi, nuk duhen që thjesht të merren si gjërat cilat janë të shkruara dhe mos të zbatohen, po këtu i bie përgjësia apo bara inspektoriatit shtetror të punës. Se prekëm, cili dalemi pak të inspektoriatit, ka përkaluar pak të zoti Muqa. Cili është roli inspektoriatit? Duke sigur është inexistent. Roli inspektoriatit është shumë aktiv, që do të thotë ligji jep fuqi shumë të madhe në mënyrë që të inspektoj në mënyrë të vazhdueshme me stafin e ti, me inspektorët e ti, cilët duhet të jenë në teren, në çdo kantier ndërtimi duhet të jenë në teren, në çdo qendër pune duhet të jenë në teren, në çdo subjekt punëdhënësisht, qoftë shtetror, por edhe privat. Sepse shohim që edhe në
sektorët shtetror apo ndërmarje të cilat janë me financim apo me organizim shtetror, edhe aty kontrolli pothuajse është inekzistent, pra kontrollohet privati, ndërkohë që shteti nuk kontrollohet fare, duke qenë se është pal apo është subjekt. Kjo që është e gabuar, duhet ligji, patjetër, ligji i vendos në pozita të barabarta të gjithë punëdhënësit, qoftë ata cilët janë me financime shtetërore apo nga buxheti i shtetit, por edhe ato të cilat financohen apo janë subjekte private të organizuara sipas ligjit përkatës. Pra roli duhet të jetë më aktiv i inspektoriatit shtetëror punës. Ligji ja u jep të mundësi, pra nuk duhet të shkojë inspektoriati vetëm në momentin që ndodh aksidenti dhe aty të mbajë të bëjë atë procedurën që ka detyrë mbajtja proces verbalit apo të nxjerrë shkaqet se pse ndodhi kjo aksident, pra roli duhet të jetë i përditshëm, që do të thotë mos ta lëmë për në fund, pra në momentin që ndodh aksidenti dhe aty ne thjesht vetëm nuk kemi vetëm një rol pasiv, duhet të jetë një rol gjithmonë sa më kërkues ndaj punëdhënësve në mënyrë që këto aksidente të shmangin të kemi sa më pak aksidente në punë. Alban, çfarë të sugjeroj, e bëra pak më herë pyetjen, por për ta sqaruar për ta bërë më të thjesht, do t'i sugjeroj një familje e cila ka humbur një të afërm të tyre ose dhe një personi që ka bërë një aksident në punë dhe e ka të pamundur të punojë më. Duhet të hapë një proces gjyqësor ndaj kompanisë, i takon dëmshpërblim? Patjetër që i takon dëmshpërblimi, përveç dëmshpërblimit që merr nga sigurimi shoqëror, kempi që ja u jep ligji për sigurimin shoqërore, ne kemi edhe dëmshpërblimin civil për dëmin e shkaktuar, sepse ai mund të jetë tip paaf për punë, mund të ketë humbur jetën dhe i ka sjell probleme psikologjike familjarëve, tronditje të thellë dhe menjëherë duhet të kontaktoj me një avokat në mënyrë që të ndjekë të gjitha ato procedurat ligjore, sepse në momentin që ai nuk është fajtor për aksidentin në punë, atëherë ati i lindë e drejta për të përfituar të dëmshërblim. Por kjo duhet ndjekur që në momentin që ndodh aksidenti, në mënyrë që të jetë i përgatitur, sepse shumë punëmarës i neglizhojnë ato hapat e para dhe mund ndodhi që të heqë dorë dhe nga dëmshërblimi, pra e zgjidh me marrëveshje, duke i vënë përpara punëdhënës si një fletë bardh, ku vetëm thjesht e firmos dhe aty ka sankcionuar, pra heqën dorë nga e drejta për të ngritur një padi civile për të kërkuar dëmshpërblim. Kështu që mundësia ligjore ekziston dhe dëmet janë të konsiderueshme, gjë që punëmarrësit nuk duhet që ta neglizhojnë këtë fakt. Mirë, zoti Muça, çfarë do t'i thoshim të gjithë atyre personave që na shikojnë dhe janë të punësuar në sektorin e ndërtimit, në atë mineral, pra këto profesione që kanë një rrezikshmëri pak më të lartë se profesionet e tjera gjatë ushtrimit të tyre të aktivitetit? Në rekomandimet e para vinë nga drafti i fundit i vitit që shkohoi që inspektoriati pasuron dhe disa nga format e rreziqeve, duke ekspozuar disa profile që lidhen kryesisht me pjesën e delivery dhe shërbimin e transportit si një nga profilet apo profesionet që ka një ekspozim shumë të lartë ndaj riskut për aksident në punë apo riskut për edhe për të humbur jetën, pasi është në totalisht i pakontrolluar. Referuar sektorit të ndërtimit, sigurisht gjëja më e rëndësishme është që çdo punonjës që punon në këtë sektor duhet të jetë i ndërgjeshëm, koshent dhe për këtë nevojiten trajnime të vazhdueshme nga ana drejtuesve teknik për ta ndërgjegjësuar që çdo pajisje mbrojtëse që ai vendos, çdo masë që merr për të ruajtur veten, sidomos ka rënja nga lartësitë, sidomos ka ekspozimi përballë zjarrit apo kimikateve të dëmshme për shëndetin e tij, apo sidomos nga kontakti me rrymën elektrike apo me korrentin, siç i themi ne, do duhet të marr masat përkatëse të nevojshme, qoftë veshje posaçme për të mbrojtur si trupin ashtu dhe pjesën e kokës, si litarët që me ganxha përkatëse që kur hipën në skela në lartësi, kudo që ai qëndron dhe realizon një proces sa do të vogël pune, të mund të ta lidh veten, të ta kap veten, qoftë në pjesën e fasadës së karabinas, qoftë në pjesën e skelës, duhet patjetër të
fiksohet me patjetër si një element për të ruajtur veten nga rënja nga lartësit, nga një lëvizje e pakujdesshme kur është mbi skenë në lartësi të konsiderueshme. Së dyti, drejtuesi teknik duhet të jenë persona profesionist. Nëse nuk arrin dot të kontrollojnë dhe të menaxhojnë atë trup punëtorësh që kanë në një kantier të caktuar, të kërkojnë me ngulm tek investitori, të kërkojnë me ngulm tek inxhinieri drejtuesi gjithë kantierit për të marrë qoftë një person tjetër nga jashtë që të menaxhojë dhe shpërndajë punën, qoftë të mund ta kuadrojë realizimin e menaxhimit punonjësve duke i organizuar ata me turne, me dy turne nëse është nevojshme, me tre turne, me një mezzo turne në mes, me qëllim që ta ketë shumë më të lehtë menaxhimin dhe kontrollin e tyre në një kantier ndërtimi. Ka në fakt dhe një proces ose një nonsens që e ka ligji për sigurinë dhe shëndetin në punë, që avokati mund të dhe edhe të mund të tashjeloj pak nëse do kemi më shumë kohë, është fakti që kompanit nga 1 deri në 25 punojës e marrin shërbimin e trajnimit nga jashtë dhe mbi 25 apo mbi 50 punojës trajnohet një punojës brënda që mbi qyrë dhe trajnon punojësit për regullat e sigurisë teknike dhe shëndetit në punë. Çfarë do thotë? Do thotë që ja le në dorë një punojësit kompanisë pjesën që ai të trajnoj të tjera bi regullat e sigurisë dhe shëndetit në punë, gjë që neglizhohet si proces masivisht, kjo sepse kur një punojës është pjesë e grupit, ai është palë me punojësit apo palë me drejtuesit atij kantieri apo asaj kompanie dhe duke qenë palë nuk ka ditur deri sot në pjesën më të madhe të rasteve kuptohet ta menaxhoj shkëputjen e nevojshme kur është nevoja për një trajnim specifik për punojësit që ata ta marrin seriozisht trajnimin nga vetë kolegën tyre në funksion të njohjes së disa proceseve dhe procedurave që do të zvoglonin aksidentet në punë edhe ato me pasoj humbjen e jetës. Mirë, në fund të kësaj interviste, zoti Muça, faleminderit, Alban, faleminderit, kënaqësi që kisha, diskutuam për një problem i cili është vërë në re se ka patur një rritje e kohë të fundit.